Juve tha që kandidatët për deputet, pra Partia Demokratike dhe Zyrtare, do t'i nxirret në mars. Por... Nuk i nxorët. Gënyhet. Ja, ja. Pra, nuk i nxorët. Dhe arsyeja që nuk i nxorët... Por, me gjithë, po ju lejoj. Gënyhet se nuk dolën. Por, arsyeja pse nuk i nxorët është se ju si keni strukturat. Ta themi, nuk e mbajtët fjallën. Nuk e mbajtët fjallën. Nuk i keni strukturat. Nuk i keni strukturën e Partisë Demokratike në të gjitha rrethet për të krijuar këtë marrjen e elementit apo gjetjen e elementit. E vërteta është që Partia Demokratike ka përfunduar zgjedhjet në 90% strukturave. E vërteta është që javën e kaluar kryesia ka nisur udhëzimin për procesin e evidentimit të kandidaturave. Po, është e vërtet, nuk u kap 31 marsi, ndoshta ishte një ambicie jo në përputhje me realitetin. Koha e riorganizimit të Partisë Demokratike ishte më e gjatë, kishim parashikuar do të përfundonte deri në fund nëntorit, maksimumi fund dhjetorit. Mori kohë deri në fund të marsit, në fakt janë edhe afro 10 deg në proces të organizimit. Por, po ju them në mënyrë absolute, Partia Demokratike Zyrtare ka strukturat e organizuar në gjithë territorin. Dhe kjo duket qartësisht edhe në takimet që zhvillohen, pjesa më e madhe, në fakt të gjitha janë publike, disa me pamje filmike, disa me fotografi, ju ftoj ti shikoni, ti krahasoni, pastaj se cili për vlerësimi. Por, një gjë duhet të them. Në raport me të nesërmen, një gjë tjetër që është e dukshme, qoftë në kuptimin empirik, po edhe qoftë edhe në kuptimin shkencor, sondazheve, as demokratët nuk kanë parsore se ku është vula, si është vula, por çfarë do të bëjmë për të ndryshuar realitetin politik dhe realitetin shoqëror dhe ekonomik në vend. Dhe kjo pyetje për një kohë gjatë ka mbetur pa përgjigje, pikërisht për shkak të kësaj telenovele. Kush e ka vulën, kush e mori vulën, ku iku, çfarë tha kë, çfarë tha ai, kush e sulmoi si përgjigje. Ju mund të shkoni të flisni për hallet e shqiptarëve në vend nëse nuk zgjidhni hallin e vulës. E kundërta është e vërtet. E kundërta është e vërtet. Po zgjidhni zgjidhni bashkë të vëm vula, Selia. Ku do qëndroj Partia Demokratike? Do të kjo se besoj këtu futemi tek ajo. Organizimi, kjo është çfarë thjesht. Nëse ne qëndrojmë këtë telenovel, përfituesi është partia në pushtet. Dhe partia në pushtet bën gjithçka për të na mbajtur te kjo telenovel. Ne kemi dalë tashmë. Me përjashtim të rasteve kur jemi rreth një tavoline dhe me të vërtet ngulmo të flitet për të djeshmen, siç po flasim këtu për mua tepër gjatë për djeshmen, kudo Partia Demokratike po orientohet nga e nesërmja. Organizimi i partisë, procesi i evidentimit të kandidatëve për deputet, hartimi i programit, lidhja fieve të kputura me grupet e interesit, me shtresat e ndryshme të shoqërisë, rigjetja e identitetit të Partisë Demokratike si një parti e qendrës së djathtë. Pra krimi i Partisë Demokratike dhe një herë nga fillimi me këto struktura të reja, sepse të mblidhen strukturat që ka pasur. Një pjesë e madhe janë strukturat të cilat kanë qenë aty. Kanë qenë aty, por nuk kanë debutuar si u është lënë të debutojnë në nivele drejtuese. Dhe më e rëndësishme, krijimi i lidhjeve jo thjesht me si më thënë me antarësinë me votuesin ton, por me njerëz të cilët ndajnë të njëjtat vlera me ne edhe në qofë se nuk ndajnë të njëtin program politik. Për këtë kemi patur edhe tryezën e para dy javëve, do të vazhdojmë me tryeza tjera, vlera që kanë bënë me demokracinë, si që thamë, me listat e hapura, me Shqipëri një zonë zgjedhore, barazinë e votës, me nevojën për rotacionin politik, me nevojën për pastrimin e politikës, ligji për vetimin e politikanëve është një koncept tërësor i cili ka një mbështetje të jashtëzakonshme popull, dhe tek majtët shqiptar, dhe tek socialistët shqiptar, edhe tek ata që ndoshta nuk votojnë më për Partinë Socialiste, por nuk vinë ta hedhin votën për Partinë Demokratike. Por ka ca emergjenca të tjera. Pa diskutim. Dhe e rëndësishme është që Partia Demokratike ka një plan të qartë, një vizion të qartë dhe po ecën në këtë drejtim. Nuk po mbetet penga sa që kanë ndodhur. Nuk është alternativë. Nuk është alternativë. Kalojmë vetëm se edhe e riap, e lëm këtu. Opozita nuk është ende alternativë dhe riapim në pjesën e dytë bisedën tek kjo pik.